Përshëndetje dhe mirëmbrëma, miq të mi të dashur, mirë se po takohemi sërish bashkë pas një pauze të shkurtë me edicionin e parë të emisionit privé për vitin 2019. Besoj dhe shpresoj që keni kaluar pushime të këndshme dhe i keni mbush bateri që vitin 2019 ta kalojmë edhe më mirë. O metë me thonë që ashtu se dyshoj që e kaloj më mirë. Si dhe që tjetë, vazhdojmë tutje me materialet të cilat i kemi përgaditur për fityra tona publike. E në edicionin e parë të privés për vitin 2019 do të vjen këngëtare Blero për të na treguar 10 gjërat që nuk i kemi ditur për to. Edhe pse mu nal me mendu se dia ka me diçka pa treguar në media. E ndjekim bashkë në vazhdim. Tung privé, unë jam Blero. Këto janë 10 gjëra që si një ditë për mua. Kjo është intervista jam e parë në këtë pjesë, kështu që po fillojna me sajën e parë. Sajën e parë është javë jena ku jena këto. Kjo është zyrja Adsaurus, kompani së me me digital marketing. Besoj që publiku se ka di që jashtë të muzikës edhe kom një kompani të tilë. Kështu që kjo është e para. E një kompanie cila merret me digital marketing, merret me branding, merret me design edhe me gjithka qka të bëj me botën e social media dhe gjithka. Kështu që kjo është e para cilat së nëse këtë ditë për mu, ja ta shedin, sa vërës. E dyta lidhet njëkosisht me këta, e kam jam i opcionu mas biznisit, kam qefë në biznis jashtë muzikës, qëka që ka të bëjnë biznis, tjesht i du challenging biznis në aspektin që mu më motivan shumë edhe më japë shumë energji të mirë, më japë shumë mundet, njëkosisht lidhet me muzikën, po ku nuk bëjnë muzikë, bëjnë biznisit. E treta është që më opcionu mas që me tonë maleve, natyrën, e du shumë natyrën. Me mujtë, 6 ditë kisha jetu në natyrë, e 6 në qytetë kështu, kështu që i du shumë malet, e du gjithka që ka të bëj me male, kështu që jëmë shumë opcionu mas natyrës. E katër të është edhe pse unë e kom një punë t'ilë që duha me otu shpesh, e kom fobinë alësim edhe si do mësë aeroplanin. Saherë që fitin aeroplan nuk jem vetë vetja dirin sa të atëraj kudë që jem të shku, kështë që e kom shumë fobinë alësim e urej. Njerëzë e kom një shumë, po s'kom qare. E pesë është njësen, ju e dini që një du futbolin, po në është të njësen, se dini që kuptimin e kështë njësen, po është interesant. Kërëm konë ma i ri, kërëm konë aktiv futbol, në të më jetu në Suedi, po më kara me lujt njëherë këndër futbolerit shumë të famë shumë, që ta është një të në këtë botë në ka shumë karierë është. Zlatan Ibrahimovic, ekipi jam këllu këndër ekipi tira në kupë të Suedis, edhe më konë një ndjenë interesant, datë kohë, po konë vesh normal loj, për tash mas 15-16 viteve kur shive që aju bo world star në futbolës është legend. Kështu që është interesant, kër e tregon në dikuj që e një publiku këndër tina, kështu që kjo është. Ju rej insekte, që ka të që ka të bëj me insekte, me sanet voglet, sanet që janë mistike, unë jam shumë, jo rej, jam kom fobi shumë edhe me njëherë ashtu qartë në dhe së të qysh dalja është vetë vetës, shku që gjashtë është insekte, si duhesh. E shtata, unë e se kumë pas qefë shumë, që shtashtë në maherët, se duhë,
më kredu fluturimin edhe aeroplanin, po më ka bo tash, e kam shumë qef, më ka shtu qef edhe normalisht edhe afrona, më ka pasinu mas ultime. E gjithu venet ndryshme, une gjithmon kërë ku mi gjithu venet, e në kona shtu tranzit, qytetit ndryshme, puna e koncerteve dhe edhe punës tem, por viteve të fundit ju më bo shumë, e du shumë ultimin edhe kuptimin që se du këtë dërimin heq, po një vizitu venet ndryshme për bot, më ka bo shumë ashtu sikur një sen favorite dhe një sen shumë që me knasije bëj, sigurisht me afrojnë ku të që shkojnë ultime. Nuk e di pse, është të qëdishme, po hapsirën e du, gjithsin hapsirën e du shumë. Jem shumë ja fascinu mas hapsirës, edhe gjithmonë pytit e mija ndaj vetë vetës edhe ndaj dikuj që din shumë për hapsirën, nuk kanë të ndalën, në format ndryshme, kështu që jem shumë e kureshtar për hapsirën, edhe për gjithka që ka të bëj me galaktimi, gjithka, për që ta i dushë. E du shumë meditimin, edhe kur do qikom kohë edhe meditoj, por e du shumë edhe pytje nëse thjesht ato qështin spirituale. Unë e du shumë, lezoj shumë libra spirituale, që ka dojme me shpirt, me eksistencë, me gjithë qka kështu që jam me tonë, jam i afsënu mas gjanave spirituale, mas asaj është tjesht për mu shumë kureshtje edhe shumë të qysh përmbushna ku të lezoj shumë sene spirituale. Fundit, ata është lidhët sigurisht edhe me ato që kom e du shumë futbolin, ama është interesant qka do që ka të bëj me futbol e lezoj, ku do është naj gazet, naj portala, naj lajma, do me thonë, s'ka të bëj kushë me ekipin që e du, po thjesht jëm asë njëre që nuk puna me ik asë një shkrimi për futbol. Kështë që jëm shumë, nuk e di pse, po su në nale vetën, kur ka të bëj diçka me futbol, me lezu, në lezoj, edhe këshyri, është jëm thjesht, nuk e di, po jëm e apasinu mas ledzimit për futbol, kam që me ditë gjithë shka që vendohet në botën e futbolit, edhe shtu që përse di, është ashtë pak e qëtë dishmi, por që ashtu e mëna, e du shumë.